qytetarët do t'i thrasëm si publikisht, edhe në studio televizive, të flasim për njerëz, po flitet shumë, ka blerë dikush këj politikan këj. Hajde mos të flasim, dalimi, t'i flasëm drejt për drejt. Ata si mas shumë t'i kanë abuzu nga njerë po flasin. Unë e thëmë e përgjësin studio në ju, e i kini pa edhe jun, që pëse i kini pa edhe ta gjatë medjave. Disa kanë qenë kundër privatizimit, kanë folu, por po i dalin e mrat e tyre në privatizim. Ashtë të vërtit kjo? Disa eksponent lartë politik, partive, përfshirë livizën vetë vendosje të shajten, gjithë të ndirat, ajde qëkojmë të shumë, kush i ka privatizuar, kush ka marrë të ndira, familjarët e tyre, 10 linja familjare cila në basë punësime, një i të vi, uzurpimet, qëmë edhe njerë kush ka qenë prapa uzurpime, ka politikanë ndoshta, që që ndronë në pronat uzurpuar a ende, onë po flasë ju e shqiqani, që pësha i gabuar, si që thotë të rambuja. Vrasja dhe harit, shqiqot. Thatë vrasje. Në që e vrasje, ata asë një hapë nuk ndërmarë, më falni. Thatë vrasje. Le shqiqot, po, më falni. Kështu, deri në momentin që sa nuk zbulohet si është tjetër. Shqiqot, si o pas sulmin presidencë, publiku nuk e din, nuk o pas sulmin kuvend. Sulmi o ba me RPG, nga në presidencën e Republikës Kosovës. Nga? Nga styri popullit, të famshmit, e dashur, cilët kanë edhe në affiliation, një përire për një parti politike të caktu me kogjat madhen dhe Republikën e Kosovës. Edhe unë mendoj, ka shumë të dhana cilat lidhen me rastin dhe hari, edhe për burgun e Prizrenit. Policia duhet t'i publikoj. Ju poflisni si kur dini diçka? Jo, unë e kam shumë. Do të shkojmë deri në fund. Nuk do të la asë një gjatë... Qka dini për rastin dëhori? Syri i popullit. Qka dini për rastin dëhori? Jo, jo. Komisioni jetimor parlamentar... Jo, jo, qka dini, zotri? Urdrani, komisioni jetimor parlamentar, kur vjen aty, e shumë s'ka dim... Jo, qka dini, zotri? Le të merë institucionet, edhe ne afrojmë gjitha faktet s'ka dim. Ato të cilat shumica për i tyre kanë më ditë pejse cilit. Syri i popullit. Kusho kja organizat? Si... Ka dhe ishë të vrast, ka dhe ishë ka sulmuar, ka bërë veprimet. Vrasit politike, po bashkojmë. Duhet komisionet i morë parlamentar për gjdo vrasit politike. Pse gjdo fushat elektorale e të fletë dikush? Une, i kam edhe dyshimet e mija. Nga njëherë më duke të përbiz do, nga njëherë nuk jenë... Unë dyshoj, në ashtë ta nuk është ashtë. Që jam shumë i përgjecëm. Por disa... Flasin si aje puna hajnav. Qojmë derin fond, ta shumë, cilat janë informacionet. A do këtë komision hetimor për shikun? Po, për se cilin gja, qka kërkuat, gjdo gja, jo për shikun, po për gjdo sekund jetësime, kush ka dëshirën për gjithësi, po ja me full. Do të qojmë të institucionet, edhe letë marim për gjithësi me full, edhe për shikun, edhe për mikun, edhe për unë mikun, edhe për gjdo sen, qka dëshirojnë. Ska me babes me full pa marë përgjësi. Tjeshtë. Kjo është ajet për cilën po flasë. Krimet e komunizmit. Jemi vetëmi vend si nuk i kemi dënuar krimet e komunizmit Kosovë. Shkoni tek nën Velani, tek Trafoja. Janë 1000 shqiptartë mirë cilët janë vërarë, vetëm një plak e shkerit për ata 1000 shqiptartë cilët i kanë vërarë komunistët Jugoslavë. Ku më redojnë me jetës për para në qëpse ne nuk meremi me parandalimin. Kjo është parandalim. Memoria është parandalim mësë me ndodhë për gjeneratat e reja. Krimet serbe, cilat ka ndodhë? Gjukatë speciale, tribunal, memoria kolektive. Pse mu politizu? Stacioni i trenit në Prishtinë është kalbari i Prishtinës. Duhet mu memorizu. Për aqë sa duhet një muzit genocidit që njerëgjë delegacionet cilat vinë ta shojnë se si ja kanë marë nanës, pejdore dhe babajt, fëmijën 16 vjeqarve që rruje zdo të si ka qenë i gjatë e kanë vëra. Si i kanë marë nga 5 djem të një familje, një nane i kanë bytur, krush dogull. Si i kanë marë, i kanë dhunuar motra tona, vajza tona. Këto gjëra nuk duhet me folë, duhet me vepru, me veprime konkrete. Edhe një qështje tjetër, e cila është shumë rëndësi, ne po politizohem, po shijet si kur jem pushtet,
bëhet racional. Kur nuk jem pushtet, pastaj kalon një irracionalitet atë shtetin e zhduk. Shkojmë referendum. Shkojmë referendum. Onë kam frigën, referendum, që shumë shpejt, sot se Partia Demokratike e Kosovës me vullnetin e qytetarëve merë pushtetin, një do të cilët libizja vetë vendosje edhe lidhja demokratike e Kosovës prapë. Referendumi është ajo e cila duhet përcaktoj përgjegjësinë se cilin në rast se do të kemi ndonjë vendim transition për Kosovën. Tre vjet, liberalizim të vizave kemi mund të kemi në 2015-16. Sikur të kishim referendum. Sikur se të krye, po, si të kur të ishte referendumi, na doli se demarkacioni nuk pas ka qenë temë, fund. Këta njerë gjenë, ta shenë bilim pushtat shumicave i tyre. Ata që kanë qenë edhe këta, edhe u shpërblim pesa. Kundështarët. Në izolimin, kundështarë. Kundështarët dhe... Ka si ishë kryeministi Albin Kurti, kjo kryetari Ako Vendit me 6-7 vetë, gjysen që veribile aty në si se kanë votuar atëherë. Të lëdukë, se kanë rëzuar edhe isen. Do thotë, kjo nuk bënd vazhdoj më atë utje. Edhe njerë po themë, nuk jam për revansh, nuk jam për akmare, jam për një vizion i cili i afron shqiptarët më zveti, i afron gjitha komunitetet. Shteti i Kosovës është i pacenuar, por edhe kryon një koncept. Edhe të tërme, e aji vizion është vizioni djatist. Vlera tradicionale, mënyra me e mirë që ndërmarzve të ju bartët pushteti, e bërukratve sa me pak, por kjo të bëhet edhe me ligje tona. Edhe me ligje tona, mënyren që të ketë sa ma pak ligje. Sa ma pak birokraci, sa ma shumë vendimare për njerëzve të meqëm edhe atyre që punojnë, dhe melav, edhe atyre që abuzojnë, do të mi ju prej perspektive në kuptimin asaj se së mund të abuzojnë. A mund të kthehemi në fund të emisionit, krejt në fillim të emisionit? Mos pjesëmarrja juaj në takim me kryeministrin sot, a shajmë për fillimin e koordinimit me Lëvizjen Vetëvendosje? A shajmë për një bashkëpunim të mundshëm me Lëvizjen Vetëvendosje që mund të derivante në një koalicion që dorën zamër është paralajmëruar që mund të ndodhë nga subjekti i dytë për nga numri i votave në 6 tetor është zëvendës kryeministri aktual Dritën Selmanaj që ka paralajmëruar mundësinë e një koalicioni mes jush dhe Vetëvendosjes. Video 19. Në fakt, unë jam të thonë dhe po tha me bindje, është faza transitore e afërsis LVV-PDK. Koalicionin e arshë, mas gjithive, kjo ka me qenë. LVV-PDK. Bashkë koalicion? Koalicion, mas gjithur, mas gjithive, që kanë me arshë. Kur do që mbanë, po. Kur do që mbanë, se nuk është të nani që kanë me mojtë shpitë. Qëfar pozicioni është? Zë mëndës kryeministrë. E shë, kënë e rishë sa... Kësar flet i bindë shumë, shumë i bindë shumë. Vetë forma në atyre të folirit është abuziv. Në rëndë parë, s'ka siguria sa ditë ka me qëndru. E dyta, pastaj me ata abuzimin, aji mentaliteti i mashtrimit, lidhja, lëvizja vetëvendosje, pëllës nuk di si se ka thata, si o prodhimi për të kësë. Pastaj do të bëhen koalicion. Shiqo, unë nuk përjashtoj, edhe pak unë bëhen përshtypje që aplasin abuzusit e tilë. Por kjo është, unë nuk përjashtoj shqiptarë. Nuk diferencoj, nuk distancoj. Pra nuk e përjashtoj një mundësi për një koalicion. Por aq largë jam si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, edhe ne si Parti Demokratike të Kosovës, me këtë koncept mashtërus, qeverive të mashtërimit, asajtë parës edhe dytës, sa nuk besoj se do të ketë ndo njerë koalicion. Nësopë se nuk reflektuat shumë thellë. Jemi shumë dalueshëm. Jemi shumë dalueshëm. Dikush mund të mendon se Kadriu, së pas ka me arë shpejt pushtet, nuk o jetë a i me pushtet. Jeta ime është me mujtë edhe me harritë që kështetë, me qenë i trashgimi e pasër e fëmive të mi. Unë nuk kam adres tjetër, unë nuk kam shpi tjetër. Edhe një dhe dy edhe të rinë të i bapësha veç për qëllë mu. Me mujtë punoj qdo ditë fëmive të mi, mos me darë jashtujtë si fëmija e gjithë njerëzve në Kosovë. Por, këj koncepti si për pushtetë me bëgjithë shka. E dini shka kam poli për njerë i tjetërin, po këta.
2014-2017. A dini si ju po thiten pastaj në koalicion se e solën parajsen me shpresën e tyre. Për një muj, dy muj dit o bërën me turpi i botës. Asgjë, e prishin koalicion. Kjo mashtrimi i cili qytetari jonë po e vrinë çdo ditë, edhe kam i ndëshku këta.